Për këtë period kohë duhet të ndani mëndjen që do rezistoni dhe nuk do fitoni. Pavarësisht kësa e deklarate, Shqoqërit e trektimit me shumic dhe pakic të karburanteve nuk do të zerojnë fitimet, te kësa aktin normativ për ngritje në bordit që do të përcaktojt shmimi me të cilin do të shitet benzina, nafta dhe gazin në tregun me pakic, ka përcaktuar margjët e fitimit, si pas dokumentit të publikuar në fletorin zyrtare, Shoqërit e trektimit me shumic do të kënë drejt të bëjnë një shtes në të shmim, jo më shumë se 1%, ndërsa për shoqërit e trektimit me pakic, lejojt një shtes jo më shumë se 5%. Si pas formullës e miratuar, për përcaktimin e të shmimit final, referencë do të jetë shmimi i shpalur nga bursa në vplac, i një dite më par nga mbledhja e bordit të transparentës, ndërsa më pas do të shtohet një vler premjo për e 20 dolar për ton dhe taksat e tatimet si pas në fuqi. Këto të fundit përbënd bi 50% të të final me të cilin të rektohen karburantet në vendin tonë. Paralelisht akti normativ përsakton se të shmimi të avan do të përsaktohet qdo javë ose kur bordi e vlerëson të nevojshme për të mbledhur. Shmimi miratuar nga ky bord është i detyrueshëm për gjdo pik karburanti. Nërko që në rast të shkeljes së ti, është inspektorati shtetërori në bikëshyrje së tregut që do të kete drejt aplikimin e gjobave, që për shoqërit e trektimit me shumit është 10 milion lek, ndërsa për shoqërit e trektimit me pakic 2 milion lek. Në rast për sëritjeje, këture gjobave i shtohet dhe heqa licensës së trektimit.